Shikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëmje, mirë se po takohemi bashkë në edhe një tjetër takim tonin këtu në Gjurmët në Radio Televizionin Alpse, televizioni vetëm dhe i pari shqiptar në Skandinavi. Sonte kam të ftuar një nga personazhet më me ndikim në botë. Është i yni, ndërkohë që është botror. Do të flasim për atë se sa realisht e njohim veten tonë. Na ndodh pothuajse çdo ditë që ta shikojmë veten në pasqyrë. Por ai shkon kujt ndërmend të pyes: a është ky një pasqyrim real? A është ky reflektim i unit tim të vërtet? A jam unë në të vërtet ky që jam? Janë pyetjet e shumta të cilat i bluajmë dhe i sjedhim në kokën tonë. Për të na përgjigjur për metodën dhe arritjen e kësaj, është i ftuari im sonte, i cili është trajneri i njohur botror, mentor dhe ekspert i sjedhjes i specializuar në përqendrimin e njerëzve në energji, kohë dhe mençuri për të ndërtuar besimin, momentin dhe balancën e punës dhe të jetës së nevojshme për të kapërcyer sfidat personale, për të zgjidhur problemet e biznesit dhe për të arritur performancën, produktivitetin dhe përfitimin e aksionerve. I ftuari im, ekspert i sjelljes, biznesit, leadershipit, shkrimtar bestseller, për 3 vite me radhë, Toni Jeton Selimi, përshëndetje mirëmbrëma. Përshëndetje dhe mirëmbrëma nga Kipri. Faleminderit shumë, përshëndetje Kipros, shqiptarve atje dhe në veçanti faleminderit juve për kohën që e keni ndarë, megjithëse e dim që jeni i lodhur, sepse seancat e tua janë edhe të gjata, po janë edhe shumë të rëndësishme, kuptohet, për ata që i ndjekin dhe i dëgjojnë. Toni, si je sonte? Super. Super. Sot kishim një breakthrough history në anglezët me klientin. Mm-hmm. Se kena punuar afër 14 orë. Mm-hmm. 14 orë. Dhe është shumë mirë kur e shef klientin që merr diçka pozitive dhe diçka ndryshon, do të thonë thehet në atë gurin e psikologjisë njerëzit. Po. Patjetër, edhe programi Gjurmët këtu në Radio Televizionin Alpse e ka atë mision, ne gjurmojmë. Ndërkohë që sonte Tonin po e shofim një nga emrat me më ndikim në botë dhe që na bën krenar neve shqiptarët, Kosovë, Shqipëri, Maqedoninë e Veriut, do më thënë në gjitha anët e globit. Si ka arritur Toni të bëhet ky që është sot, sepse e dim që jeta e ti nuk është se ka qenë kaq e lehtë, nga ky burim, nga kjo forcë, kjo energji, për të studiuar, për të punuar, për të korë suksese që e gjithë Shqiptaria të bëj ben në kokën e ti, sonte. Besoj se çdo sfidë personale, profesionale, shpirtërore, zemrore, emocionale, neve në bën matë fort nëse ne i lejojmë vetë vetës që të mësojmë për këtyre sfidave dhe që të nxjerrim leksionet e çdo sfide të jetës tonë. Me fat keq, shumica e njerëzve nuk investojnë dhe nuk e japin kohën që duhet që ne ta nxjerrim atë dituri nga sfidat që na ndodhin në jetën e përditshme. Mirë, po kur po flasim për këtë konvertim, do të thënë, sepse është një thënie apo një shprehje, what doesn't kill you makes you strong. E kemi të gjithë atë potencialin që atë që nuk na ka mbytur para prakisht ta konvertojmë në një forcë të brendshme e cila më pas do na shtyjë për të korur suksese? Unë besoj me tan zemër dhe shpirt dhe mendje se çdo njeri e ka potencialin, por çfarë ne nuk e kena psikologjin të zhvilluar në të cilën ne mund ta kanalizojmë atë inteligjencë, atë potencial që ne jena të lindur me aksent. Dhe më thënë, krejt vind të puna e psikologjisë. Mirë, po, prapë qëndrojmë të psikologjia, ka ndo një marifet i posaqëm, do një veprim, do një qëndrim, do një diçka që ne para prakisht duhet ta edukojmë vetën për ta rritur ose për ta gëzuar suksesin? Absolutisht. Është hapi parë për gjithë ne, të edukojmë vetë vetën, po jo veç të edukojmë vetë vetën,
por ne të gjithë mënyrën atë cilën e në mënyrë intelektuale mund të shfrytëzojmë fakultetet e ndryshme që i kena në vetë vete. Dhe me thonë, mund të shfrytëzojmë trurin në atë mënyrë që ne mund të plotësojmë dëshirat tona dhe gjithashtu të njenat mbushur me vetë vetën, me jetën tonë. Mirë po, prapë duke që janë pyetje të përsëritshme, çfarë duhet bërë paraprakisht, sepse kemi, do të thënë, fakultetet e ndryshme, shkolla, kemi dëgjuar seminare, konference e këto lloj gjëra, edhe prapë në një farë forme, nuk do thënë shumica ose pakica, po një grup i njerëzve nuk ndihen të mbushur, nuk janë të kënaqur. Po e citoj edhe atë në dokumentarin tuaj që unë nuk kam parë gjën më të bukur, është e katërta herë që kam përcjedhur, Living My Illusion, njeriu i ka të gjitha, mirë po prapë është i vetmuar. Pse ndodhë kjo gjë? Ka shumë rrethana neve që në çdo ditë që na ndikojnë në atë vetmi. Për shembull, një njeri mund të jetë në vetmi edhe pse mund të ketë çdo gjë, si e ke pa në Living My Illusion, por nuk e ka forcën që atë zëri në vetë vete që të tregon se çka duhet, çfarë jetë të krijosh, nuk është aq i fuqishëm, për shkak se zëra tjerë që i kena në kokë e bëjnë atë gjumë që ne nuk mund të ndigjojmë zërin tonë që është autentik. Dhe me thënë, gjithë kjo zhurma në kokën e një rjut, nuk i jep një rjut një qartësi që i duhet, që të kryonë një jetë në të cilën ajo veç nuk është i vetëmuar, për shtepër i knaqet në çdo moment tjetës vete. Mirë po, Toni, unë duke e ndjekur dokumentarin me vetë vetën, do me thënë sepse i bëj këto monologje të shpeshta, them kështu, unë forcë kam, po nuk kam guxim. Nuk dakordohem. Nuk dakordohem për shkak se shumica e njerëzve mendojnë se nuk kanë guxim. Njeriu ka guxim aty ku përputhet me vlerat personale ose aty ku e ka forcën më të madhe. Për shembull, nëse ti je një njeri që e din psikologjinë shumë mirë, ti ke shumë guxim të punosh me njerëz. Nëse dikush mu më thot të bëj një rrugë, për shembull, e të jem inxhinier i rrugës, unë nuk e kam atë dituri. Do të thonë, nuk do të kem unë atë guxim ta bëj një rrugë, pasi do të kesh shumë masa tjera që duhet unë ti di ta bëj atë rrugë si një inxhinier i rrugës që do ta bëne. Do të thonë, ne kemi guxim aty ku e kemi ekspertizë, aty ku e kemi forcën më të mirë në vetvete. Do të thonë, atë dituri që e dim në vetvete, që është vënë si një mësim i vetvetes, ne kemi guxim. Do me thëmë, nëse për shembull, nëse fëmiu jot e merë dikën, ti do kesh guximit të luftosh në atë moment. Do me thëmë, kur neve diçka në zemër e dim se e vlerësojmë, guximi vin automatikisht. Po e bëj për të ndërlidhur pikërisht këtë pjesën e këtij bashkëbisedimi dhe për të prekur edhe një çështje shumë të rëndësishme tek Living My Illusion, Middle Crisis, apo kjo të themi kushtimisht smundja e krizat moshës, e mesme. Po, moshës së mesme. Kush janë shenjat? Si ta kuptojmë që, okay, edhe unë jam një nga ata që e jetoj kët simptom apo kët sinjal? Me shkencë që 60 vjetë janë duke studiuar krizat e menshme mes jetës që ndodhin edhe të meshkujt edhe të femrat. Me fatë keqë, të meshkujt kjo krizë gjatë shumë gjatë se sa të femrat. Po pa marë parësish është femrë ose meshkuj në krizë mesme, të dy qiftet dhe infektohen me shenjat e krizës. Dhe me thënë, disa nga shenjat, dhe me thënë, ti ndryshon biteve jetën, ndryshon biteve imagjin, ose del prej martesës, ose vjen një veturë, ose ke fillu një, shkon edhe vjen qdo dit diqka, ose shkon në fiskulturë, dëshiron të dëshërsh trupin, ose ka shumë sende që nëse një rjë e shep, shprejhjet e një rjë, nga shprejhja e një rjë, ty mund të shovish, është ki një rjë në krisë të menshme. Si zakonisht kjo për meshkujt ndodhë mes viteve 35 edhe 55 vjetë. Do me thamë, ka një vend 20 vjetë që mund të shfaqet krizat e menshme të meshkujt.
Disa meshkujt, nëse ti e ke punuar me vetë vetën, dhe shef vetë vetën e pasqyrë, ose ke një trener, ose ke shkuar në psikolog, ose ke terapi, ti mund të te kalosh të kriza shumë më shpejti. Po me fat ke shumica e shqiptarve nuk janë mentalitetin që të kenë një psikolog, të kenë një trajner ose të kenë një terapist në të cilën ata në gjatë javës mund shkojnë dhe të shprehen dhe ti te kalon këtë krizë. Po, kur përmendesh shqiptarët, për ndryshe për teleshikuesi e din, po e përkujtoj që Toni Ynë është life coach ose trajner jetë i cili ka punuar me të gjitha fushat e mundshme dhe të gjithë liderët e mundshëm në politikë, në art, muzikë, kinematografi e kështu me radhë. Ndërkohë që Toni, shqiptarët tradicionalisht njihen si popull bujar, punëtor, a janë të lumtur? Dhe a ke patur kënaqësinë që të punosh për shqiptarët, se kam përshtypjen ne nuk ja dim vlerën këti life coachit, rëndësin në fakt. Korrekt, është një për shqiptarët momentalisht, është dhe me ta një deg e re e psikologjisë. Por në vendet e përëndimit në Amerikë, kjo është me 30-40 vjetë në rjetat sociale, dhe gjdo njëri, për shembol nëse shkonti në Hollywood, gjdo njëri në Hollywood që është i pamshëm, ka një trajner. Nëse shkonti në mes liderave politikanë në shtetet përëndimore, çdo lider ka një life coach, një trajner, me të cilën ai trajnohet në mënyrë të rregullt. Për shkak se sfidat e njerëzit dhe sfidat e njerëzit të suksesshëm ose një njerëz profesional, çdo ditë ndryshohen dhe zmadhohen. Po, ndërkohë që prapë po qëndrojmë tani shqiptarët e mi edhe të tu të dashur, mos na kesh kuptoj, ne i duam shqiptarët, janë ashtu si janë. Mirë po, ne kemi këtë hadhin e rethit, mahalës, lagjës, nuk e di, familjes, qëfar duhet bëjmë, që të jemi të lumtur me vetën, po një kohësisht të arim të lumturojmë edhe ata mbrapa nesh, se kam frikë, ne do bënim shumë qka ndryshe, po mos ta kishim atë frikën e gjykimit, para gjykimit, qa do thot kojshiu, a do pi kafe më kojshiu me mu, a do me nejtë në tavolin me mu, nëse e kupton të vërtetën e të tilë gjëra. Ana pozitive është, shumica e rinis shqiptare, nuk janë duke shkuar nga këto hapa që prindër toni i kanë pasë, do me thonë që mendojnë për komshiun ose qka do thot e rethi për diçka tjetër. Dhe me thë nëse ne si popull duhet dhe vazhdojmë për para dhe kina vazhduar për para, ne duhet së pari të shohim të jena në përputhje me vetë vetën. Dhe me thonë gjdo njëri e dim, nëse ti me vetë vetën je mirë me gjdo njëri në rrethën tënë. Dhe me thonë ajo vinë dashuria ndaj vetë vetës dhe plotësimi i dëshirave të vetë vetës. Njëri u kërë plëtsohet me vetë vetën, mund plëtsohet gjdo njëri dhe vetë vetës. Do me thëmë, gjatë për i dhiju dhe 30 vjeqare që kam mësuar, studiuar, investuar, kam bë trajnime, kam bë, do me thëmë, fakultetin e inxinjëris dhe kam studiuar shkencat, po gjithashtu edhe religionet e ndryshme në përbot, ajo më mu da një pasqyrë shumët madhe se pasqyrën në të cilën u rita në Maqedoninë Veriore. Dhe me thonë, ajo më dha një dituri shumë atë tepër, që dhe me thonë, një fmi prej një familje të restorantëve dhe bujqësore, të ngrjetë në nivel botëror dhe tash të trajnone miliarderat e botës, jo milionerat, po miliarderat. Dhe me thonë, unë besoj se çdo fmi mund të arrinë në atë sen, nëse i jep vetë vetës liri të jetë ai që ndihet me vetë vetën. Se shumica e njerëzve në rrethin tonë e presin fmiu të bëhet ashtu si ne si duam. Dhe indigjojmë zërat e komshive ose njësve tjerë që nga tregojnë se si duhet fëmi u njërë. A qdo njëri duhet jetë i në përputhje me vlerat e tyre autentike. Pa, nërko që janë shumë shqiptarë, jemi edhe në Facebook, në rjetin social, përveç në 20 e më shumë IPTV, dhe me thënë ku ne arim të përcidhemi, Merlinda nga Zvicra, përshëndetje, Zoja Amide, Gjemaili Ferizi,
Valentina Haliti nga Suedia thot vetja jo në mbetet e një më e madhja jetës, pasi asë njëherë nuk mundemi të njojmë. Gjithmonë surprizohemi me vetën si për të mirë ashtu edhe për keqë. Ekzekutivi, për ndryshe studio qëndrore në Sweden, drejtori ju një dashur bashkim Hoti, po ashtu ju përshëndet shumë dhe ju falenderon për ardhjen në emision. Dhe të vazhdojmë në tutje pikrisht këto komunikime. Unë bajë mend atë kontaktin e parë para pasqyrës, you were shaving yourself, dhe me thënë duke eruar vetën, del pikrisht ajo. Mirë po, ajo që mua më intrigon nga inxinjeria, dhe kur jemi tek pregaditja profesionale e jotja, ti më shumë studime, fakultete, diplome i ke se sa unë i kam vite, ndërkohë që unë kam 28 vite, 28 vjetë. Si ndodhi, çfarë ndodhi, kush është ai uni, ose si lindi ai uni? Kjo më intereson, sepse dua të inspiroj të tjerë shqiptarët. Toni Ynë nga Gostivari, sot është në majat të Hollywoodit. Është njeriu më i paguar, më i kërkuar. Ndërkohë që ne të tjerë duam, po balafaqohemi me stigmatizimin, frikën e ato zërat e brendshme. Çfarë ka ndodhur tek ty? Ka dy sende, njëna është zhvillimi i shpirtit dhe një tjetra është zhvillimi i jetës materiale që momentalisht jena në këtë botë. Do me thonë, kur punoj me njerëzit, janë dy faktore, se faktori i shpirtit është gjdo shpirt e ka rrugën e vete, dhe gjdo shpirt e ka, do me thonë, ngritjen e vetëdijes së shpirtit që shkon me mija vitre. Pastaj ne e kina botën materiale, do me thonë, jetën që e kina momentalisht, dhe tash e kena tash një shpirt me një fuqi, me një dituri, me shumë jetra që është në kufizim me trupin dhe me trurin tonë. Kjo është problemi me çdo njeri në botë, do me thonë kjo është problemi se çdo njeri dëshiron ta gjithmonë të ngrihet në një shkallë më të lartë të diturisë. Pa marë parasysh se ku je në jetë, në çfarë sfere të jetës, ose çfarë shkallë të diturisë, ose edukatës, ose eksperiencës që je. Do me thonë, kur njeriu i balafaqon disa sende, kur tash e din se me sytë mbyllët mund të bësh një gjë, dhe dëshiron një gjë tjetër. Do me thonë, për mua personalisht, fuqia gjithmonë e kanë ditur prej së vogli, kur u rrita në Maqedoni, u balafaqova duke pa nënën, motrat, vllaun, abuzuar fizikisht, emocionalisht, por gjithashtu edhe shpirtërisht. Edhe jo veç për atë, por edhe nga vetvete, do me thonë, u rrita në një rreth që shqiptarët s'kishin asnjë farë drejte. Do me thonë, ne ishim si një klasë e tretë në Maqedoni. Dhe s'kishe ti të drejten që i kena sot, për shembu. Dhe kur shkova në përbot, kur fillova ta edukoj vetë vetën, atër e kuptova se sa të nënshtrum ishim në Maqedoni si Shqipta. Dhe të kisha mbetur në Maqedoni në atë kohë, unë asë një nuk do të kisha mbrit majet e suksesit që i arrita. Do me thonë, vendi në të cilën ne zhvillohen, a ka shumë dikim në psikologjinë e njeriu. Dhe më tonë, nëse e merti njërju në një vend tjetër, a njërju mund të zhvillohet. E një të gjë është nëse ne shohim në natyrë, nëse morim në një lule nga vendet tropikale dhe bim në një vend ku ka dimër, ajo lule nuk mund të lëzone. Pse ne presim njërju të lëzone me një vend që është toksik? Po, pikrisht të kjo pjesa shumë e rëndësishme do të qëndrojmë ke një përshëndetje nga Kanada, thot përshëndetje dhe respekt për mysafyrin dhe ekipën e emisionit, pajtohem me mendimin e tyre të ulëzimeve të fëmijëve të ne dhe vetvetja e tyre. Ne ti përkrahim në rrugën e tyre, jo ti drejtojmë me doje mos në rrugën e prinderve. Faleminderit Merita, përshëndetje për zemët për shqiptarët në Kanadë. Kur jemi tek, më duhet, pa tjetër më këthuj tek Living My Illusion, vishemi, bëjmë, veprojmë, si don baba, nana, motra, vllai. Për një shqiptar është pak edhe e frikshme të ngrehësh zërin, apo jo ta kundërshtosh autoritetin, sepse jemi rritur ashtu. Çfarë na këshillon Toni? Që ne mos të humbasim dashurin, respektin e autoritetve tanë. Së pari unë besoj në respekt ndaj prinderve. Së pari besoj se prindi jem është zoti im i parë, jo zoti i naltë. Po do me thonë gjithë ne nëse e shohim atë sen se
prindo ton janë krijuesit e parë tonit, ne duhet kena atë respekt automatikisht. Nuk duhet prindet të punojnë diçka ta kenë respektin tonë. Me fat keq e shohin në tan botën, jo vetëm te shqiptarët. Do të thonë respektin ndaj prindëve humbet. Pse? Se tash është një gjeneratë e re në të cilat ata mendojnë se çdo kush duhet t'ju japë diçka, jo se duhet të punojnë për atë që duan. Bravo. Dhe ata mendojnë se suksesi ose gjëra që vinë një herë, vinë si një text message që ne dërgojmë. Do të thonë, nëse kjo marrveshje mes miut dhe prindët bëhet në mënyrë frymëzuese, do të thonë ne mundet parashojmë pyetje kur kena kundërshtime me vlerat e prindërve. Do të thonë, gjithë transformimin që kam bënë në familjen time, posaçërisht me nënën dhe babën tim, gjatë viteve që ndryshova si njeri, e kam bërë duke pyetur pyetje prindët e mi që janë të lidhura me vlerat e prindërve. Dhe duke ndryshuar une, se si ky ndryshimi jem, i ndihmon prindërve të mi me vlerat e tyre. Në me ta një rju që e ka psikologjin e hapur, gjithashtu ka me mija pyqe që mund të parashtrone me një rju që ka një kundërshtim të vlerave, posa qërish me nënën dhe babën. Pa. E lumë shqiptaria që të ka, vazhdoj me pyqe të tjera, kur keni votuar veprën e para, po librin tuaj të parë, keni deklaruar që keni medituar 6 ditë në javë nga 8 orë. Tani, kur po flasim për meditimin, e kemi dëgjuar, ulemi kam kryq me gishtat kështu, e nuk e di, mendojmë. Mirë po, ka ndonjë marifet edhe të kjo pjesa e meditimit, a jemi, jo të gatshëm, po, a jemi të gjithë të zotët që të meditojmë? Normalisht se jena gjithë të zotët që meditojmë. Pyetja është pse jo? Aha. Të me thonë shumica e njerëzve në rrethin tonë, pasi është emisioni shqiptarë, unë dhe të fokusohem për shqiptarët, për shkak se të dyja na ne japin një vlerë për shqiptarët. Eksakt. Do të thonë shumica e shqiptarëve që janë jashtë vendit, jashtë trojeve tona, që kanë marrë një kulturë ose një edukim në botën e jashtme, janë duke kërkuar rrugën e tyre shpirtërore nëpërmes meditimit. Po shoh ndryshime edhe në trojet tona, kur rinia tash janë duke bë meditime. Dhe me thënë, ne si shqiptar, pa marrë parasysh për çfarë feje ne vim, a jena nga feja katolike ose muslimane, si musliman, meditimi është falja. Kur falet një rrugë tre herë në ditë, ai do të thënë ka një formë meditimi, se meditimi ka shumë forma të ndryshme. Meditimi nuk është vetëm ti vendos gishtat dhe i mbyll si dhe mediton. Jo, meditimi për çdo njeri është i ndryshëm. Do të thënë një njeri që është duke shkruar muzikë është meditim. Për mua si autor kur shkruaj vepra është meditim. Truri më çlirohet në atë moment. Do të thënë nëse shkon për, në pyp, edhe je duke hecur dhe je duke parë gjelbrim dhe je duke parë gjëra që ta plotësojnë shpirtin, ajo është një formë meditimi. Do të thënë meditimi ka shumë forma të ndryshme. A pyetja është njeriu ta gjenë atë formë të meditimit në të cilën ata janë të përmbushur me vetveten. Dhe në atë moment ata mund të çlirojnë mendjen prej problemeve dhe prej zhurmës që kanë në kokë. Ndodh shpeshherë kur mendja jonë është e ngarkuar toni me pasiguri, si arrihet besimi ose vetbesimi, si ta duam vetën, çfarë duhet bërë që ta duam vetën, të jemi të kënaqur me vetën dhe me atë çfarë shohim para pasqyrës. Ndërkohë që shpeshherë ndodh kontradikta, unë jam i realizuar, po e marr vetën në vetën e parë, por që nuk jam i kënaqur me eprorin, apo jo, me pundhansin, nuk jam i knaqur me kolegët, dhe këtu bie ndesh ajo lumturia e realizimi im. Si i bët këti halli? Së pari, do me thonë, ne kur kena qartësi me vetë vetën, dhe kena qartësi me besime tona, qartësi me vlerat autentike, dhe i dim se si këta vlera a përputhen me çdo njeri që jena në rrethanën tonë, dhe ne nëse i bëjmë hapat dhe i bëjmë, do me thënë, marim gjdo ditë, bëjmë diçka në përputhje me vlerat tona, ne nuk të tjena të pasigurët. Do me thënë, pasiguria në vetë vetë e vinë përshkak se ne nuk e kena qartësi se qka duhet bëjmë me jetën tonë. Do me thënë, nëse
një inxhinier i shtëpisë nuk ka një projekt të asaj shtëpie, domethënë një arkitekt nuk e ka krijuar projekt, ai do të jetë i pasigurt se si ta bën këtë shtëpi, pasi nuk mund t'i nën kokën e pronarit që i ka paguar për shtëpinë, se çka do pronari. Bravo. Pronari sërë duhet të hynë në dialog me arkitektin, të bane një qartë se si e do në shpinë, dhe në përbas planit të arkitektit, një ndërtu e si shpinë, mund të kjone shpinë ashtu si që pronari e do. E një të gjë vlem për ne. Pa. Ne shqiptarët si popull, jemi të përvuajtur, të përvluar dhe nga kjo e kemi angthin, e kemi stresin, depresionin. Si mjekohen këto gjëra, angthi për shembull? Si ta ulim angthin brenda vetes tonë? Angthi brenda vetes vjen prej stresit njeriu që e kanë në jetën e përditshme. Do të thënë nëse ke një stres ose një ngjarje që të ndodh, do të thënë no, është normale që njeriu të kjojnë një angth. Pse? Për shkak se trupi me gjithë emocionet është si një burim i komunikimit me ty që ti ta ndryshosh jetën ose të marrësh masa që ta bësh vetë vetën në paqe. Do të thënë, nëse vin puna e angthit, shumica e njerëzve mund bëjnë shumë gjëra të lehta që nuk i duhet, edhe psikolog nuk i duhet. Do të thënë, nëse është një gjë e vogël, angthi vjen nëse mendja e njeriu nuk është në moment. Do të thënë, ja është diçka që ka ndodhur në të kaluarën ose diçka që do priga që do ndodhet diçka në të ardhmen. Do me thamë, në atë moment, nëse njëriu ka një angth, mund të regulluesh në përmes të frymëmarrjes. Do me thamë, të ndalish frymëmarrjen dhe të fillosh të bësh frymëmarrjet, për shembur, deri një, deri në 5, e merë frymëmarrjen, prej 2 sekonda, dhe shkon prapë poshtë 5 herë me frymëmarrje. Do me thamë, kjo është një metodë shumë e lehtë që çdo njëriu mund të aplikone që ka angth në atë moment. Frymëmarrja shumë shpejt mund të bjerë njëriju dhe mendjen e njëriju në moment, ku mendja nuk shkon në të ashtëve o dhe në kalurëm. Ndërko që unë e thash, ti ose me ndihmën tënde, shumë njerëz, jo vetëm në Britani, po në gjithë globin, që kanë pasur kënaqësin kuptohet, të këshidhohen, ose të trajnohen nga ana juaj, nga 1.000 euro, nga që ne përdorim 1.000 euro në monetën, nga 1.000 euro i ka bërë të fitojnë 10.000, të tjerë nga 10.000, 100.000, e kështu janë bë corporation, dhe më thënë janë bë organizatët të mdha. Ashtë metoda e njëjtë që punon me klientelen, unë dua biznes, a i donë vetën e ti të realizoj, mendjen e ti, trupin e ti, si i bëhet kësaj? Dhe më thënë, çdo njëri, nëse kjeti një dëshirë të kryosh, mendja dhe të bënë atë formë, dhe të gjenë gjithë zgjedhjat për të kryosh atë sen. Dhe më thëmë, investimi kur vim puna atë një klienta që punojnë me mu, nuk investojnë atë të unë, ata investojnë të dityryja e tyre dhe e marin 30 vjetë eksperiencën time dhe dityrin time dhe shkurtojnë kohën, dhe shkurtojnë të gjitha problemet jetësore dhe fatkeqësi që mund të vëndovin duke punuar me një ekspert që mund të pastrone rrugën në të cilën ata mund sa më shpejt të kryojnë dëshirat dhe ëndrat e tyre. Dhe me thënë njëri nuk paguën për ekspert, ata paguajnë për vlerat e tyre që duhet për mbushen. Dhe me thënë, nëse vlera yte është të ngrish finansat, i dhe me thënë dhe të paguash një ekspert që edhin gjithë diturin që të mund të shtry dhe inteligencën të ndër dhe të i kryone për inteligencës të ndër produkte që t'i bim finansat. Me fat që shumica e shqiptarve investojnë në gjëra që në kohë gjatë bëjnë shumë dhimbje. Do me thënë, investojnë në shtëpia që nuk jetojnë, investojnë në dasma që mbas 2 vjetëve, 3 vjetëve qyftet ndahen, investojnë në pushime që, do me thënë, nuk e mbushin trurin e tyre me edukatë. Do me thënë, njërju që e mbush trurin e tyre me edukatë e investojnë në trajner, a i bëhet bankomati i vetë vetës. Do me thënë, nuk i duhet bank, a i është bank. Bravo. Mirë po, prapë këtu që ndronë një pyjtje, mos vadhë, jemi edukuar në mënyrë të gabuar, sepse prinderi tanë, apo jo, ata që janë kujdes për neve, nuk na i kanë mësuar gjërat parsore, që iPhone-i nuk është jetë, që Samsung-u nuk është gjithë shka, që Mercedes-i nuk është, qëfar me ndonë?
Sepse Nuk është jemi puna të e vënë shumë prindit, pas thotë. teknologjisë toni. Paktën unë mendoj kështu. Dhe me thënë shumë sa njerëzve pajsojnë prindet. Jo, faj, si thuj në troje tona, nuk ka... është jetim. A i thonë jetim në Po, gjyë faj Shqipe? është jetim. Faj është jetim. Dhe me thënë, shumë sa njerëzve nuk e duan fajnë. Por dhe me thënë, nisin nga vetvetja së pari. Dhe me thënë, kalova një konë moshën ma të re, kur me ndojshë se prindet e mi e kam fajnë për disa sende një të time. Derse e kuptova dhe derse e ngrita vetëdijen dhe edukatën time se unë jam kriju si realitetit tim. Dhe një rju që të shiron të adryshone jetën, dhe të kete këtë mendim në kokën e tyre. Jo se unë thamë, po është jetë është e atil. Do me tha një rju që e din shkencën, e din matematikën, din fizikën, din inxinjerin, dhe din ligjet univerzale që gjithë jeta mbështetën nga këto ligje, e din se çdo njeri e krijon jetën e vet. Do me thënë, nëse ne jemi krijuesi të jetës tonë, faji nuk është i tjetër kujt. Faji është, do me thënë, i jon prej një vedije që ne nuk e kina në atë moment. Kur e ngrim në vedije nuk ka më faj, po ka dituri. Edhe me një dituri të re ne mund të krijojmë një gjë të re. Edhe një gjë shumë e mirë, do me thënë, dituria është si lumi. Do me thënë, gjithmonë dhe bjere uj, edhe me atë uj mund të ushqen edhe arat, mund të ushqen edhe kafshët, mund edhe njerëzit pin uj, po gjithashtu gjithë banesat të frymëzohen të ketë ujna, që njëri mund të edhe të ketë një banjo. Dhe me thënë, dituria është e njëjtë, dituria shpërten në gjithdo pjesë jetës. Pra ndaj, tanë jetën jam duke edukuar vetë vetën, edhe pse tash jam në majat e ekspertëve botëror, po edhe tash kam ekspert njëtën që ime që është miliarder që më trajnon që ti bi metodat e mija dhe punën që e bëjë dhe libra që i kryoj të ndryshoj pozitivisht jetat e 1 miliard njerëze, po gjithashtu edhe të shqiptarve anë mban botës. Po, për metodat e tua do flasim, ndërko që zoti Driton Berisha, përshëndetje dhe respekt për mysafyrin, faleminderit shumë, te u të thot, ju përshëndes për zemërsisht nga Londra, mirë të uta tani, thot Toni i ka të gjithat mirët, vetëm një të keqe ka që është shqiptar, për kundra zi, të gjithat të këqijat vetëm një të mirë që është i yni. Okej, okay, falemderit shumë, gjithashtu Florida në Zvicër, falemderit shumë. Metodat e tua, Toni, janë si lënd e posaqme në shkolla, kanë këtë knatësin në zënsit, ose këtë mundësi për të mësuar, sepse, si që thash më herët, është një diçka shumë e mirë, dhe without drugs, dhe më thënë pa hapa, pa ilaqe, në mënyrë naturale. Dhe më thënë, unë besoj se trupi jonë e ka inteligencën të shërone trupin, pasi trupi jonë e kryon smundjen. Smundja nuk kryohet jashtë vetë vetës. Do me thonë edhe shërimi nuk është jashtë vetë vetës. Unë besoj, do me thonë, mjekat, farmacia, po gjithashtu edhe trajnerët dhe psikologët dhe terapistët e ndryshme të bashkëpunojnë së bashku që një dy të shëndoshë sa ma shpejt. Me fatë keqë, ne kina humb dituri, që do me thonë, medicina filloj prej njerëzve që janë shërues. Dhe me thonë, ne duhet punojmë së te përmi që disa dek të ndryshme të bashkohen, të përpudhen dhe çdo njeri të kjetë dobi prej ati sende. Kur 30 vjetë mësova për së te përmi, dhe me thonë, dusha ta di përgjigjen e mrekullisë së jetës. Përgjigjen pse një njeri shërohet, pse një njeri smuhet, pse një njeri ka kancer, pse një njeri ka kancer dhe shpëton, pse një njeri ka jetë shumë të suksesshme dhe ka shumë para, pse një njeri nuk ka, pse një njeri është i bardhë, pse një njeri është i zi, pse punojnë lulet si punojnë. Dhe me thonë, kjo kanë qenë pyetje që i kanë parashytur vetë vetës prej moshës 5 vjeçare, dhe pse ne si shqiptarë s'kena të njëjta drejta e maqedonët i kanë. Dhe me thonë, këta pyetje edhe sot i pyesi, por në nivel shumë më të madh. Dhe me thonë, me studimin e botës perëndimore, dhe me thonë nga e psikologjisë, nga e shkencës, nga e studimeve të ndryshme, dhe studimin e botës lindore, unë pash një zgjidhje
për problemin njerëzor. Edhe dusha të kryoj një metod që i përputhën botën perëndimore dhe botën lindore. Do me thëmë, diturin e botës perëndimore dhe diturin e botës lindore. Dhe kryova gjatë 12 javë ka 8 orë meditim. Jo në meditim veç, do me thëmë një meditim që është 300 detaj. Dhe parashrova piqet, kryuesit, zotit, do me thëmë pa marë parasysh se qka është taj kryus, dusha të di si ti bashkoj të dy bota, përshkak se deri në atë kohë, unë punojshë si një teknologjist në shtet të Anglisë, po gjithashtu edhe në shumë firma private, duke menaxhuar projekta me biliona euro. Nga ana tjetër, punojshë si shërues dhe si trajner, si një life coach, me shumë njerës. Dhe isha në konflikte dhe vete përshkak se të dy bota ti dëshirojshë. Dhe në këtë 12 javë nga 8 orë meditim, i bashkova të dy botat dhe kryova metodën me 25 principe dhe shtylla, që nëse një rjuj i përdor çdo ditë, pa marë parësisht a je fëmijë ose je një doktor, jeta e tyre 360 shkallë ndryshon. Do me thonë, metodën kryu në mënyrë që mund t'jetë në arsim, do me thonë mund shkojnë e prej shkollave filore, deri në fakultet, po gjithë e ashtu në PhD dhe në doktorat. Përshkak se në mënyrën në të cilën metoda zhvillohet, t'i hapën vedien në çdo moment tjetës. Do me thënë, ti nëse je një doktor, dhe je duke menduar se ka hapi të bësh, ose nuk je i knaqur me punën që punon, ose nuk je i paguar mirë për atë dituri, për atë kohë që je ke shpenzuar të kryosh atë dituri si doktor, metodet të t'ignone të t'jape shumë rrugë në të cilën ti mund të përmbushes si një mjek. Dhe prandaj të pyta Toni, në një të armë të afërt, do mund të ndodhë që të jetë një lëndë e veçantë, qoftë në shkollat në Kosovë, Shqipëri, Maqedoninë e Veriut, do më thënë po flasë, jo vetëm për shqiptarët, po për gjithë nxënësit. Po, momentalisht unë jam shansa të ndodhë kjo gjë? Absolutisht, momentalisht jam duke i licencuar gjithë metodat. Dhe tash jam duke, kam shkruar librin e 4 që quhet The Unbreakable Code, do me thëmë, kodi i pa falsifikimit. Do me thonë, çdo njeri është autentik në vetë vete. Do me thonë, ne dëshirojmë të bëjnë si një njeri tjetër. Ne nuk mund të bëjnë si një njeri tjetër ose të qëmë jetën e një njeriut, pasi nuk i kena bë hapat e ati njeriut. Ne nuk i kena bë çdo gjë që a njeri ka bë që të brinë në atë moment. Ne si zakonisht krijojmë fantazia në kokën e tonë, se çka është suksesi ose çka dëshirojmë për jetës tonë. Dhe presim një gjë që është iluzion e jo e real. Dhe sërrisht më duhet ta përmendi Living My Illusion, por po falenderojmë shqiptarët tanë të dashur, të cilët na nderojnë me prezencën, thotë përshëndetje, jemi krenare që jemi shqiptar, ju përshëndes nga Gjeneva, Nikaklosi Kastrati Idrizi, falemderit Shpresa Laj që përshëndetje juve, falemderit shumë, gjithashtu, Zoja Brikena Qama, një poetë, mysafyrja ime e mbrëmshme, thotë, biset e për interesante, një pyetje, metoda e hipnozës, a ka ndikim pozitiv në shmangjen e ankthit apo stresit, a mund të praktikohet në çfarë do lloj momenti të jetës dhe a shkakton efekt vartësie nëse praktikohet shpesh. Zoja Brikena, falemderit shumë. Thot, je një njeri me shumë lera, kisha dëshirë t'ju shoh live, je i papar, respekte, zoti ju dha shëndet për jetë. Janë të shumë shqiptarët, në fakt që e kanë këtë, Rnof Samale, të lumët ne që e kemi një dikës i ty e kështu me radhë. Tek ajo që përmende pak qaste më herët, dhe e thashë që do e përmendi Living My Illusion, we are wearing masks, ne imbaj maskat. Pse? Prej së vogli, do me thonë edhe prej momentit që ne zemra e fëmijut fillon të trokise në barkun e nënës, fëmiju fillon të mësoje në përmes të emocioneve në atë moment që nëna i ndjen. Edhe pse momentalisht në atë moment truri nuk është i zhvilluar, truri i majtë nuk është ende i zhvilluar, kur fëmiju lindet, për momentit kur fëmiju lindet dhe gjatë moshës prej moshës 0 deri moshës 5-6 vjeçare, çdo gjë që mëson fëmiu mëson nga ana emocionale. Për shkak se nuk e ka fjalorin,
por nuk e ka edhe logikën të zhvilluar ta kupton e botën jashtë vetë vetës. Dhe me thënë, gjithë psikologjia e jonë, gjdo gjë, gjdo eksperiencë, gjdo informatje e marim, dhe marim me triliona informata gjdo ditë. Ata shkojnë në nënvedije në njëri. Dhe është kjo nënvedija që 75% nënvedijes e kryon realitetin e njëri. Pra ndaj gjithmonë vëthëm njerëzve, nëse dëshironi të ndryshoni jetin, punoni me një ekspert që mund të tërheqje që ka ndodhë në nënvedije, dhe kur ajo që është në nënvedije, vinë në vedije, atër njëri mund të mare hapat të korrigjimit. Mirë po, kur po flasim për hapat, toni shpesher ndodhë në bisedet me shqiptarve, unë me i pas pare e kësha kalu Morisin, bashkimin tonin, gjithmon kapemi tek paraja. Jam absolutisht dakord që e tha pak qastë më herët, bëjmë gabimin më të madhë të mundshëm se të fajsojmë prindrit tanë, për dështimet e jetës tonë. Thua valë që ne shqiptarët jemi pak më materialist se përëndimorët, sepse ne më shumë kujdesemi për një... Ne më shumë kujdesemi për një makinë se sa për mendjen tonë, për unin tonë, për fizikun tonë. Korrekt. Kur mendojmë se gjithë sfidën që i këta kalu si popull shqiptar për 100 vjet, nuk është e çuditshme për mu të ndigjoj këta sendën nga shqiptarët. Për shkak se ne dash të luftojmë për stepërmi që të jemi shqiptar. Kjo një gjë në vendet perëndimore që janë zhvilluar, nuk do të duhet të luftojnë anglezit të jetë anglez. Anglesi është anglesh dhe i ka gjithë gjë në duar i ka. Do me thëmë, neve ta shqena në një epokë në të cilën mundena të ndryshojmë gjdo gjë që na ka ndohë nga historia dhe t'japim vetë vetës liri që në përmes diturisë dhe të ndryshojmë botën. Dhe të ndryshojmë imajin shqiptar në gjithë botën, po gjithashtu të kena në një filozofi të qartë për shqiptarin, në të cilën momentalisht jam duke punuar me një ekspert të Shqipërisë, në të cilën do të bashkëpunojmë në një libër për një filozofi shqiptare që ndryqon shqiptarin dhe qka jena ne si shqiptar dhe vlera që e kina si shqiptar. A kur vin gana e paras, unë besoj me tanë zemër, shqiptarët e kanë mundësin të kryon para shumë shpejt. Por qëfar nuk kanë, nuk e kanë inteligencën emocionale dhe inteligencën e finansave që mund t'i ngrinë ato finansa dhe mos t'i hupin. Unë shofi shumë shqiptarë që marin drogën, që marin, dhe me thamë, vetura shtrinjta, që shkojnë deri 100.000 euro vetura ose 250.000 euro vetura, ose blejnë shpia, ose bëjnë gjera që janë shumë luksoze, por i hupin shumë shpejt. Dhe shkojnë në depresion dhe reshën në varsit. Pse? Për shkak se nuk e kanë trurin të zhvillu të menajon një fuqi që parat kanë. Por nuk besojnë askush se njëriju nuk ka pare. Njëriju që dëshiron të bëne një shërbin dhe një njëriju tjetër, a gjithmonë do të ketë para. Pa, qëndrojme edhe pak të shqiptarët, je ekspert i leadershipit, a kemi liderne? Në Shqiptari e kam fjallën, nuk flas për Amerikë e Britaninë e madhe. A kemi lider? Kur thajmë lider me ato elemente që ti si ekspert i shefa, po jo i njefë, një lider qëfar duhet këtë? Me fatë keq jo. Për shkak se nuk shopi unë liderat shqiptar të punojnë me trenera dhe eksperta botëror në vetë vetën, të ndryshojnë vetë vetën së pari. Dhe jo të beshë të ndryshojnë vetë vetën së pari, po të kënë një qartësi në të cilën populli ju beson tyre. Do me thamë, ne jena tash në një epok në të cilën populli gjdo ku në botë nuk kanë asë një farë besimi ndaj liderave. Dhe kjo do të ndryshone. Pse? Për shkak se vedia e popullit është duke ngritur. Dhe kur ngrit vedia e popullit, dhe lideri që vinë nga e popullit duhet pjetë me një vetia shumë matë lartë se sa popullit. Po, ndërko... Në këto seanca, unë e kuptoj këtë pjesën e konfidencës, dhe më thënë besimi është high level krit. Mirë po, kush janë temët që i preokupon, dhe më thënë njerëzit në përgjithsi? Për qëfar konsulence drejtojnë të kju? Stresi, ankthi, biznesi? Më varet se cili është klienti. Thashe thëme, dëshimet, paragjykimet, për qëfar? Gjithë këto sende që ndikojnë në psikologjinë e njëriut, po edhe në shëndetin e njëriut, po gjithashtu edhe të influenca dhe kredibiliteti i një liderit, ose një biznismeni si për Marsi, ose një liderit të një shteti, ose një celebrity që është, ose një muzikant. Do me thënë, çdo njëri ka problemet unikate, pse? Për shkak se sfidat e një profesioni janë unikate të ati profesionit. Për shembull, momentalisht kam shumë njërës nga shqiptarët që vinë
kërkojnë konsultime për fëmijët të ty që janë të mbarur nga droga. Dhe ajo është për këta prindër, ajo është momentali është sfida më e madhe. Edhe pse jam tepër i kënaqur kur dëgjoj shqiptar nga gjithë trojet tona, po gjithashtu në Perëndim, në Evropë, në Amerikë, kur hin konsultim me një ekspert, po jam, domethënë sesionet e mia nuk janë të lira, për shkak se 30 vjet dituri janë në përputhje me ekspertët botërorë. Exactly. Edhe kur i shoh shqiptarët që investojnë te një ekspert botëror, posaçërisht për familjen e tyre, posaçërisht për fëmijën e tyre, unë e di në shpirt se ata gjithmonë do të përparojnë. Pse? Pse fëmiu psikologjia do të ndryshonë kur punon me një ekspert që mund t'ja, domethënë, t'ja ndryshonë gjithë psikologjinë, që ai mund të ketë hapat e qarta t'i krijonë ata dëshirat e vetvetes që janë përputhje me dëshirat e prindërve. Edhe prindi kur e shet njumë të lumëtur, se shumica e prindëve që janë mërgim, ata kanë punuar ditë e natë që fëmija të ketë një jetë ose një botë më të mirë. E në është tepër një dëshpërim shumë i madh për çdo prindër të shohë fëmijën e vetë që jetin varet nga droga, ose nga depresioni, ose nga barnat. Unë, miqve të mi, biles edhe Bajramit, të cilin e përshëndes tekniku, i cili kujdeset që unë e ti të dukemi bukur, të dëgjohemi mirë, i kam sugjeruar për ta shikuar, dhe gjithve u them shikojeni, sepse pas këti dokumentari jeta juaj ka përndryshuar të pak të në truri juaj. Ka gjasa që ky dokumentar të jetë me subtitles, dhe me shtonë i përkthyer në Shqip, që të gjithë edhe ata që nuk zojnë anglishtën për ta kuptuar? Po, jena duke i bora, momentalisht është në spanisht, në gjermanisht, italisht dhe anglisht. Mm. Dhe me thonë, ne do t'i kryon në gjithë gjurën. Kam tepër projekte momentalisht, për shkak se tash jam i angazhuar me shumë klienta privat që punojnë në bizneset e tyre, duke i ngrija bizneset e tyre duke bërë produkte gjatë Covidit, dhe që ndihmoj bizneseve dhe liderave. Por gjithashtu jam në gjatë rrugës së botimit librit 4, dhe do me thonë merë te për ko, por gjithashtu jam duke inqizuar edhe një dokumentar asë tjetër, por gjithashtu një ekip e Hollywoodit dëshirojnë të kryojnë një film tjetër me librin e ri. Bravo, bravo. Mirë, kur përmende Covidin, jemi shqetësuar për stepërmi dhe në trap, po e them, nuk kemi menduar për trupin, për trunin ton, po kemi menduar për midhin, për vajin, për gjërat që ha, ndërko që runa zot, po t'ishim smu një njeri i sëmur, nuk i bijen me të ushqet, apo jo sepse nuk leviz dot. Ke pas kontakte me shqiptarët në lidhje me këto shqetësime, kanë kërkuar konsulta, dhe më thënë qofshin, nuk e di këto organizatat e mëdha, nuk po flas në mënyrë individuale, po kolektive, të janë drejtuar për kështu. Organizatat shqiptare nuk më kanë kërkuar ndihmë, për shkak se momentalisht gjithë organizatat që punojnë për Covid dhe për trajnimin e liderëve të tyre dhe ekipave të tyre, kur janë në përshpi, janë si zakonisht organizatat angleze dhe amerikane. Por kam pas klienta shqiptar, dhe me thonë që kanë kërkuar ndihmë personale gjatë kësaj periude, për shkak se anti dhe friga që dalin nga shpia është për tepërmi e rritur. Dhe gjithashtu friga ndaj vdekjes, friga ndaj fëmijët, dhe krijohet një paranoj ose një traumë e Covidit. Dhe me thonë, ne kishim traumën post-traumatic disorder që erdhi nga lufta e shumica e luftëtarve, tash ne do të kena me vite që vinë një traumë të Covidit. Post-Covid traumatic disorder. Dhe me thënë një shregullim të psikologjisë të njeriut për shkak të Covidit dhe pandemisë. Po, nërko që vetëm edhe një pyetje, kur jemi tek traumat, të shpeshta janë rastet kur, nuk e di, janë pjesë e dhunës familjare. Dhe mua më intereson, është periudhë e gjatë që ky klient potencial të shërohet nga kjo traum, nga ky përjetimi i dhunës abuzimit familjar? Bashkje kam pas kërkes, dhe me thënë e kam sekretareshën që mi dërgon disa kërkesa. Edhe kërkesa ishte për kësa tishtë për këtë, që dhe me thënë kanë dohtë në familje shqiptare, që dhe me thënë fëmi është dënua prej njëriut familjar. Dhe me thënë edhe seksualisht, po gjithashtu edhe psikologisht. Dhe me thënë, kjo gjithë mvaret prej klientit dhe gjithë mvaret prej rrethanës dhe sa
është zhvilluar njeriu, psikologjia e njeriu në të cilën ai të kalon një traumë. Dhe me thëmë, kur klienti fillon të punone me mua, unë nuk mund të japi një ko në të cilën klienti shërojt. Për shkak se shërimi i trupit tim, shërimi i gjithë traumave të mija, nuk erdhen me një sesion ose me një apo se di apo. Ose nuk erdhen për një formë të terapie. Erdhen për shumë formave të terapies, për gjithashtu ngritjen e diturisë, për gjithashtu eksperiencen me mija njerës klienta që kam punuar. Dhe me thëmë, krejtë më varet prej situatës dhe rrethanës dhe bedijes së njeriut, së klientit me të cilën punoj. Po i afrohemi fundit të intervistat, minutat po ikin, unë as blokun e marketingut nuk arrita ta realizoj. Muadin Shabani nga Zvicrë, përshëndetje juve në studio dhe mysafyrin, faleminderit shumë, Merita Duart Roket, bravo, bravo. Shpresa Lajqi, përshëndetje juve, dashta të ndërlidhe me punën që a i bën në Amerikë në dadhim prej vendeve tonë, pra Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. Atje nuk ka besim të psikologët për shumë arsye, e para të pyesin nga je kënde ke familjar gjë që bën që njerëzit mos i trajtojnë problemet psikike apo traumat e aq më pak fytyrat publike se heshtja profesionale nuk vlen sa në vendet europiane. Përshëndetje Zemrak Sinani, faleminderit shumë, mirë mbrëma. Ndërkohë që mos t'i jesim peng dhe gjuhësës që përmendi hipnozën pak qastë më herët, Zoja Brikena, sa i beson hipnozës dhe a e praktikon ti në studimet e tua? Hipnozën e kam studiuar para 20 vjetëve. Dhe me thëmë, kur ishte edhe të rënja e re e hipnozës në botën perëndimore. Do me thënë, hipnoza ka një vlerë në njerëjun dhe në trajnimin e disa traumave të njerëjut. Por gjithashtu ka mësuar se ka metoda tjera që janë shumat mira se hipnoza që mund të ndikmonë njerëjut. Edhe ajo është, do me thënë, qartësia e vlerave dhe besimeve dhe gjdo sjedhje njerëjut që ka dhe gjdo zhumë që njëri që ka në kokën e tyrë, nësa njëri mund kryon trurin të jetë me një balans, dhe ka një perceptim objektiv, shumë ma shpeta njëri mund të i kalon e traumat që i hinë. Si zakonisht në jenë mësumë me një psikologjit të një anshme, dhe ka me biliona, dhe me thonë, metodan në botë që momentalisht janë duke imsuar njërzit gjëja të rrenshme, dhe me thonë, të shesin anën pozitive, të shesin, do me thënë, zhvillim personal pozitiv. Njëriju nuk është krijuar të jetë pozitiv, njëriju është krijuar me një balans, do me thënë, truri nuk është krijuar të mendone vetë pozitiv, truri duhet të kjetë edhe negativen, edhe pozitiven. Pse? Se në qelis në jena pozitiv dhe negativ, në atom në jena pozitiv në akim, në gjdo pjesë të krijesës tonë në e kena dualitetit. Ne shka mund të bëjmë, të bëjmë një integrim të dualitetit tonë në vetë vete që mund të kena një jetë dhe një psikologi të shëndechme. Pa, e përmende librin e katërt, ndërko që pytja ime e fundit fare, qëfar mund presim nga toni përveç librit të katërt, kush janë projektet në cilat punon? Dhe përstajnë, momentalisht në tamë botën jam tuk e zbatuar një pranim 5 ditor, që është pranim për planin vitor. Dhe përstajnë, me klientat në dryshëm që punojnë, kjo është ashtë një pranim luksos për klientat që kanë biznesën në bi 100.000 euro deri me miliarde euro. Dhe përstajnë, ta pranim e janë të fokusuara për klientin. Disa e shfrytëzojnë këtë pranim për shëndetin e tyre, disa për konflikte familjare, për shumica njerëzve shfrytëzojnë për krimin e produkteve, biznesit dhe vizionit shumë të madh që dëshirojnë ta kenë nga shpirti dhe nga zemra. Por përveç se librit 4 jam duke shkruar momentalisht edhe librin e 5, që është si të jesh një geni në botë, të cilat hapa dhe mënyra në të cilën ti mund të komunikosh dhe në mënyrën në të cilën shpirti komunikon me ty, që ti të bësh genia e jotin në botë, dhe me thënë të kryosh një jetë si një geni që e kene Einsteinin për shembull. Dhe me thënë jam përshkruar, momentalisht jam përshkruar gjithashtu librin e 5, po me të gjithë librat kam kryuar metoda unikate që janë momentalisht shkojnë në procesin e certifikimit dhe trademarkut në tambot. Dhe me këto gjithashtu dhe kryojnë kurse online, po gjithashtu dhe kryojnë edhe kurse për njerëzit
dëshirojnë të bëhen trajnerat të metodës time në të mbotën. Por gjithashtu e jam duke krijuar edhe dokumentasa dhe filma me klienta tjerë që punojnë me mu më së paku 3 vjetë, dhe gjatë 3 vjetëve ne bëjmë një film që jo veç frimzojnë gjithë njerëzit për çështje specifike për atë klient, por gjithashtu që ju ndihmojnë atyre të krijojnë financat, po gjithashtu të përmbushen me jetën e tyre duke ju ndihmuar njerëzve që kanë probleme. Për shembull, një ndër klientët që kanë punuar ka pure OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Dhe është klienti im për 5 vjet. Na jena momentalisht duke shkruar librin e tij që do të krijohet edhe në film OCD, për shkak se nëpërmes medicinës shumica e njerëzve që janë pure OCD janë me barna tan jetës. Por gjithashtu njerëz që kanë epilepsin për shembull, klienta që kanë punuar me mua me epilepsin, tashmë nuk marrin barna, po e kanë me një jetë normale që mund të krijojnë jetën e tyre familjare ose në punë. Se njerëzit që kanë zgjundje mendore, kanë shumë bllokime në jetën e botës të punës. Dhe me thënë, janë duke punuar në shumë projekte të mdhaja në përbot. Dhe me klienta shumë që mua më frimzojnë me problemet e tyre, që unë të vëzgjedi një problem që është problem global. Ndërko që ti ke arritur edhe shumë diabetik ti shërosh me antë metodës. Merita thot falemderoj gjurmët që na dha njohje me specialistin ton, psikologun Toni Selimi dhe njerëzit e nivelit të tij që e pasuron jetën ton me dijenin e tyre dhe të jemi krenarë që jemi shqiptar. Respekt të madh dhe i dëshiroj sukseset vazhdueshme. Laura Yoga, përshëndetje Toni, knaci ime çdo herë kur të ndëgjoj. Faleminderit shumë Zoja Laura dhe pyetja krejt e fundit toni i dashtun dhe shumë i nderuar e i respektuar është kjo. Nga që ndiqemi në të katër anët e globit, nga shqiptarët dhe jo shqiptarët duhet thënë edhe këtë, kjo metoda a mund përcidhet edhe online? Unë jam në Kosovë, por që dua të jemi udhëhequr nga toni, të marë, absorboj energji nga toni, këshillat e tonit, realizohet kjo gjë? Absolutisht, për shkak se çdo fjalë ka një fuqi shumë të madhe te një njeri. Do të thënë, gjëja e parë që punoj me klientët është do të thënë a krijohet një besim që shpirti i njeriu dhe truri i njeriu dhe trupi i njeriu i beson një njeriu që e hap hapësirën në të cilën ai njeri mund të jetë gjithçka që mund të jetë pa më u gjykuar. Metoda që është zhvilluar në atë mënyrë në të cilën pa marrë parasysh se çfarë problemi jetësor ose biznesit ose familjar social ose financave ke, mund të të ndihmonë që të ta ndryshonë dhe të bënë një upgrade të psikologjisë. Si bëjmë një upgrade telefonave dhe gjërave elektronike, metoda është kryer në atë mënyrë që vetvetes i bën gjithmonë upgrade kur të duhet diçka tjetër në jetën tënde. Dhe shumica e shqiptarëve kërkojnë librat në gjuhën shqipe dhe përgjigja ime është e njëjtë, na hynin kontakt me shtëpitë botuese shqiptare që ata të hyjnë që të kërkojnë të drejtat e librit dhe të përkthejnë libra që gjithë shqiptarët që nuk e flasin anglishtën mund të mësojnë prej librave, të mund të mësojnë metodën. Dhe kur kam mundësi, gjithmonë bëj, domethënë edhe video në gjuhën shqipe, por gjithashtu vi në mediuma shqiptare që të jem në shërbim popullit ton, për shkak se mediuma shqiptare me ekspertat botërorë, kur i bashkojmë së bashku, ne mund t'japim një vlerë shumë të madhe edukatore popullit ton. Unë për fund nuk kam çfarë të them përveç se pa shëndet, jetë të gjatë, të shkoftë të mbarë dhe vazhdo të na krenosh. Faleminderit shumë, shumë, shumë për këtë emocion, për këtë kënaqësi dhe për minutat që mi fale. Faleminder nga zemra edhe ty edhe ekipës dhe gjithë një që jeni në televizor, për shkak se besoj me zemër për punën që e bani dhe dobin popullion që ka prej mediumave shqiptare. Faleminderit Toni, miqë dashur, ishte ky Toni jeton Selimi i ftuar i im sonte, një intervist tani pa modesti, po e them, nga më të mirët që unë kam realizuar, sepse është një fushë e cila ne që pretendojmë të bëjmë më të mirën, si në këtë rastimin, për mediumin që unë përfaqësoj, konkretisht Radio Televizionin Alp SE, ndihmon shumë
për gjetjen e metodës dhe shtigjeve për të realizuar një intervist, një dokumentar për të parashtruar pytje e këto lojgjera. Unë ju falemderoj për vëmendjen tuaj, bashk, miru pafshim, miru dhe gjofshim nesër, nga ana ime, nga ana e teknikës dhe studios në Suedi, natën e mirë. Mirë mbeqë.